Qyteti Durrësit është një nga qytetet ku aksidentet automobilistike janë të shumta dhe kanë marrë shumë jetë njerëzore. Për këtë problematikat janë të shumta, si nga moskujdesi i drejtuesve të mjeteve dhe nga gatishmëria teknike e mjeteve në qarkullim, ashtu dhe nga pakujdesitë e kalimtarëve në pikat e caktuara të rrjetit rrugor të qytetit. Për të aftësuar sa më shumë njerëz që të jenë të kujdesshëm në evitimin e aksidenteve të rënda, është duke vejuar trajnimin terren një ditë polic trafiku në qytetin tim. I nxënësve të shkollave të mesme, projekti realizuar nga Qendra Konsumatori Shqiptar me mbështetje të ambasadës suedeze në Shqipëri. Një ditë më parë është zhvilluar një trajnim në terren me disa nxënës të gjimnazit Gjergj Kastrioti, të cilët në bashkëpunim me specialistë të qarkullimit rrugor të drejtorisë vendore të policisë së Durrësit kanë këshilluar dhe ndihmuar përdoruesit e rrugës se si të respektojnë rregullt e qarkullimit rrugor. Në ditët në vijim, trajnimi në terren do të vijojë edhe me nxënës të tjerë. Drejtoria Vendore e Policisë së Durrës, sa më pranë qytetarëve, me qëllim rritjen e bashkëpunimit polici-komunitet në kuadër të një jete më të sigurt, thuhet në njoftimin e Policisë së Durrësit.